ndërsa ky vit shënon 30 vjetorin nga vendosja e marrëdhënieve diplomatike mes Shqipërisë dhe Azerbajxhanit, kreu i shtetit shqiptar Bajram Begaj u prit në një vizitë shtetërore në Pallatin Presidencial nga homologu i tij Aliyev. Kreu i shtetit shqiptar Bajram Begaj kërkoi vëmendje të shtuar të Azerbajxhanit në zhvillimin e projekteve rajonale të energjisë, që do të afronte edhe më tej vendet e Ballkanit Perëndimor. Ndërmarrja e hapave të shpejtë në kuadrin e gazifikimit të Shqipërisë ishin pjesë e bisedës së dy presidentëve. Shqipëria, një vend përfitues i transmetimit të gazit, është një objektiv për realizimin e të cilit vendi ynë angazhohet të thellojë edhe më tej bashkëpunimin, tha presidenti Begaj në deklaratën për shtyp. Albania and Azerbaijan are closely linked through cooperation in the energy sector. TAP is already a consolidated success story. Shqipëria, një vend tranziti gazit, është tashmë realitet. Projekti i TAP-it ka forcuar peshën strategjike të Shqipërisë si port dhe qendër rajonale për energjinë. Gazetësi Adriatik Ionian do të kontribuojë ende më shumë në rolin e Shqipërisë si shpërndarëse e gazit në rajon. Shqipëria mirëpret vëmendjen e shtuar të Azerbajxhanit në zhvillimin e projekteve rajonale të energjisë që do të afronte edhe më tej vendet e Ballkanit Perëndimor, teksa në të njëjtën kohë do të forconte edhe pozitat e tyre energjetike. Nga ana e tij, presidenti Aliyev gjatë fjalës së tij theksoi se një ndër pikat e diskutimit ka qenë projekt piloti për gazifikimin në Shqipëri, ndërsa shtoi se së shpejti do të nisë dhe investimi për ndërtimin e këtij rjeti. Everything goes according to the schedule. And by the end of the year we will have already the feasibility study of that. Gjithçka po shkon sipas planifikimit dhe në fund të vitit do të kemi një studim vizibiliteti në lidhje me këtë dhe mendoj se pas kësaj do të fillojmë menjëherë me investimin në Shqipëri për të ndërtuar një rrjet të shpërndarjes së gazit. Dhe ky bashkëpunim është i rëndësishëm jo vetëm për vendet tona, por për një numër të madh vendesh, veçanërisht TAP-i, i cili është pjesë e korridorit jugor të gazit që përshkon territorin shqiptar, tashmë një burim sigurie energjetike. Ndërkohë theksoi këtu se investitorët azerbajxhanë janë të gatshëm të konsiderojnë seriozisht projekte investimi në Shqipëri, qoftë në turizëm apo bujqësi. Në muajin e vijim do të kemi më shumë informacion për këtë dhe kjo do të hap gjithashtu një faqe të re në marrëdhëniet tona. Presidenti Begaj gjatë deklaratës për shtyp u ndale edhe tek domosdoshmëria e qasjes së një Ballkani Perëndimor të stabilizuar. Kosova and Serbia are negotiation. Kosova dhe Serbia duhet të jenë palë negociuese për zgjidhjen e çdo mosmarrëveshjeje dhe të ndërtimit të një fryme të re të bashkëpunimit mes njëra tjetrës. Respektimi i marrëveshjeve të dakordsuara nga palët si mes tyre edhe në forumet ndërkombëtare duhet të jenë pika orientimi drejt paqes së qëndrueshme. Presidenti Begaj dhe homologu i tij Aliyev vlerësuan progresin e marrëdhënieve shumë të mira mes vendeve dhe dakordësuan angazhimin e përbashkët për thellimin e tyre në fusha me interes të ndërsjellët. Energjia dhe turizmi identifikohen si sektorët më potencial. Presidenti Begaj ka bërë mendje se presidenti Aliyev ka premtuar se së shpejti do të heqë vizat për vendin tonë. Në takimin dypalësh mes dy presidentëve u trajtua edhe mbështetja e Shqipërisë për paqen afatgjatë në rajonin e Kaukazit Jugor, të ndërmjetësuar nga partnerët e besueshëm dhe organizatat ndërkombëtare. Dy presidentët u ndalën edhe tek lufta në Ukrainë, ku ndan një tjetër herë mbështetjen për integritetin territorial të Ukrainës. Presidenti Bajram Begaj, gjatë qëndrimit në Azerbajxhan, vizitoi edhe muzeun, ndërsa zhvilloi homazhe në memorialin e varrezave të dëshmorëve. Presidenti Begaj vendosi lule në nderim të të rënve në luftë.